Për mes një letre, kreu i grupit parlamentar të Partiz Demokratike Gazben Bardi ka informuar Komisionin Europian, Parlamentin Europian dhe Trupin Diplomatik në Tiran bëqështin e mandatit të Olta Gjaçkës për të cilën Partia Socialiste vote kundur dërkimit për verifikim në gjukatën kushtetuese. Në gjdo vend demokratik, zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese është i detyrueshëm dhe themelin bitë të cilin ngrjet një shtetë ligjor. As ku vendi dhe as një institucion publik nuk mund të shpalë sovranitetin për kundrejt vendimeve të gjykatës kushtetuese, sepse kjo do të rënon të parimin kushtetues të balancës dhe kontrolit mes pushteteve, duke vënë në pikpytje vetë eksistencën në shtetit, sepse do të mërtët të pare të qarta të një puchi kushtetues. Ky pengimi i zbatimit të vendimit të gjukatës kushtetuese si pas grupit parlamentar të pëdës vjen pas evidentimit të faktit familja saj ka përfituar statusin e investitori strategjik me firm të kryo ministrit Rama. Nga ky hetim rezulton e provuar se pronësia mbi tokën është përfituar me dokumenta të rrësisht të falsifikuara, duke bërë të mundur që një tokë bujqësore me një sipërfaqe në total prej 10592 metra shkatror e ndodhur në Dhërmi, në pronësi shtet, të tjetërsohet përmes transaksioneve tek të tretët në favor të subjektit privat, në pronësi të bashkëshortit të deputetes Olta Gjaçka. Në përfundim të shkresës, grupi parlamentari për dës kërkon që ndërkomtarët si nëzitës të reformës në dretësi dhe si garant të quaris për para të zbatimit të kësa reforme pa devijimet të pa përshtatëshme të mos e kalojnë këtëve veprim në heshtje.